Kryeministri i Rumanis ka prezantuar këshilltarin e ri të nderit, një asistent të inteligjencës artificiale të quatur Ion që Nikola Çuka, e cilë soj si të parin e këti loje, kreju ekzekutivit së se roboti kryuar nga studiues rumun ka si detyr kryesore skanimin e rjetëve sociale për të informuar qeverinë në koreale për propozime dhe dëshirat e rumunve. Politikani liberal tha se antari fundit e ekipit të ti qeverises, një strukturën gjashme me pasqyren me ndërfaqet të zhurmshme, shënoj një risin dërkomtare duke përshkruar ion onë si kështëltarin e par qeveritar që përdori inteligencën artificiale. Si pas një dokumenti qeveritar që, që ebë më shumë detaje për projektin, ION do të përdor teknologjin dhe inteligencën artificiale për të kapur opinionet në shëqëri, duke përdor urtë dërnat e disponueshme publikisht në rjetet sociale. Qytetarët në Rumani do të jenë gjithashtu në gjendit të bisedojnë me ION në faqin internetit të ideuar posa qërish për projektin. Kryeministri rumun u shpreh bindur se përdorimi i inteligjencës artificiale nuk duhet të jetë një opsion, por një detyrim për të marrë vendime duke qenë më të informuar. Rumania, një nga vendet më të varfra të Bashkimit Evropian, shpesh përshkruhet se Silicon Valley e Evropës Lindore. Prezantimi i ion ndodh pak pasi Rumania dhe Moldavia ozotuan për të forcuar lidhjet ekonomike pas kushtimit rus të Ukrainës dhe Bukureshti përsëriti mbështetjen për, për ofertën e Kishinaut për të bashkuar me Bashkimin Evropian.